Por e ashtimet janë këthyrë në një praktik mëse normale tashmë në politikën në shqiptare, me sa duket dhe demokratët, i këthejnë me të njëtën monedhë partijës socialiste, paktën në kërkesën e tyre për prej e ministres Elisa Spiropali. Duhet tënë se mbledhjet e sekretariatit e tikës janë këthyër gjatë këti sesioni parlamentar, thuaj se të përhershme, ndryshen nga gjitha sesionet e tira kur nuk kemi patur mundësi që të zhvillohen mbledhjet sekretariatit e tikës, gjatë këti sesioni që nga janari dhe dheri më tani ka pasur mbledhjet të vazhdueshme, thuaj se njëherë apo dyrë në jabë Ky sekretariat është mbledhur pas kërkesave të vazhdueshme nga deputetë të grupeve parlamentare kryesisht të Partisë Socialiste, por këtë radh ndryshe nga Partia Socialiste është ajo demokratike e cila kërkon përjashtimin me një afat maksimal 10 ditor për ministren e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin zonjen Elisa Spiropali. Ditën e dhjeshme një grup deputetësh mes tyre dhe Edmond Spaho nuk kanë qenë pjesë e parlamentit për shkak sepse janë përjashtuar nga sekretariati i etikës për shkak se bllokuan foltoren e kuvendit një javë më parë dhe po gjithashtu përdoren mjetet të ndryshme, zhurmues apo edhe bilbila për të mos zhvilluar seancat plenare dhe për të mos zhvilluar diskutimet nga ana e majorancës. Prania për një kote gjatë e zotit Edmond Spaun në poltore në kuventit, por edhe përdorimi i bilbilit nga në ati, u duket se ditën e djeshme u ironizua qartë nga Ministre e Shtetit për mardhënjet me parlamentin dhe në shenjë ironia u shpres se do të kërkondet të bani një minutë të heshtje, duket se ka patur një reagim të me një hershëm nga në e demokratve, por interesant do tjetë fakti se cili do tjetë qëndrimi i majorancës, kur do të mblidhet Komisioni Etikës, duke që nëse... Përjështohet pasi deri më tani, nuk ka ndodur që një deputet i mazhorancës, pak në gjatë këtyre kove të fundit, të përjështohet pas kërkesave që janë bërë nga ana e partijis demokratike. Mbetet për të partë, cili do tjetë qëndrimi, duhet nëse kës sekretariatit e drejtohet nga mazhoranca, ka 5 antarë, tre janë mazhorancës, dy janë të opozitës, dhe javën e ardhshme me gjazë do të kemi një mbledhjet sekretariatit e tikës, por nuk presim shumë zhvillime. Me mm -hmm. që të të fjallin e fundit do të thotë sekretariati për qëndrimin që do të kecaj takon në zonjë Sviropali si dhe... Një nuk pritë në një surpriz. Nuk pritet në një surpriz. Për dersa, partia socialiste ka dhe majorancë në këtë komision.